Tema e holokaustit vendosë sërish në qendrë të vëmëndjes shqiptarët edhe kontributin e tyre të patë e shumë human sa i takon shpëtimi të hebreve gjatë luftës e dytë botrore. Arkivi qëndro shtetror do të qenë një ekspozit me dokumentacione, fotografi dhe dëshmi të tjera të hebrejve në Shqipri gjatë holokaustit. Kjo njarje vjen në të disa aktiviteteve që është villohen bik të tem në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Programin e Kshinit e Europës, transmitimi i kujtesës, së holokaustit dhe parandalimi i krimeve kundër njërzimit një përqasje transversale. Tëftuarit special do të mbajnë fjallën e tyre në tributin e partë të të rinjve evropian për ata që mbrojtën ndejnë e njërzimit gjatë holokaustit. Në ceremonin e 5 shtatorit në muzeun Histori Komtar në kryeqytet përveç personaliteteve nga politika, arti, kultura, historia dhe trupave diplomatike, do tjenë të pranishëm disa nga të mbjetuarit e holokaustit ose të aformit e tyre nga vëndet e të drejtave, përfshiktu edhe Shqiprin. Ceremonia do të pasohet nga një seminar të 30 mësuesve të arsimit të mesëm evropian në datat 6 dhe 7 në bikë të tematik. Shqipëria rezulton të jetë vëndi i vetëm i cili gjatë luftës të dy botrore nuk dorëzoj qofë dhe një hebre të vetëm të këpushtuesit nazist, nërko që shtetet fqinje, si dhe mjaftë vendet të njohura për tradita demokratike, kanë dorëzuar dhe quar drejt vdekje së sigurt me mira hebrej të pafajshëm. Në ceremonin që do me të zhvillohet me këtë ras, pritet të jenë të pranishëm, presidenti i kshillit të ministrave të kshillit e Europës Edmond Panariti, kërë Berisha, antari i delegacionit sa asambles parlamentare në kështinin e Europës Kastriot Islami, krye bashkjaku, basha dhe të tjerë. Me mjaft interes do tjetë si do mos fjale e doktorit të shkencave Yuhedit Shendar, i cili është kurator i artit të holokaustit dhe dritori i muzeumit më të madhë në botë kushtuar holokaosit si kundur njëhet muzeu Yad Vashem në Izrael.